Synë, s'e di që. Kanë me letra, s'e di që kanë. A i kanë më legalizimet pak? Gjithë, plak. Dunë mobilim mrena, mobilim të shis. E, tash, edhe i kanë vënë një gotë, po. Hap krahun fare. Ku janë pulat? Do shkosh te pulat? E se ti trego Sara, se kjo është për me krye fermierja. Hajde, hajde shifi pulat. Që nëse ka ngel në një brënda. Duket se ka nik. Ke ikin, Do ke ndalë ata, po. Do ke ndalë që s'të finë. Keca, shko shiku. Sepse jemi fort merak. Ka ndalë, s'ka njeri, s'ka njeri, s'ka s'ka njeri. Ka ndalë, s'ka njeri. S'ka njeri. S'ka njeri. Pastaj kemi... S'ka në një, të shë më thonë. Delet e dhitë e Sonit, mund të shikosh. Këtu janë. Pse kush i erdhi? A, i ke çu mbrëm. Shko, i shohim që këtu, I shohim që këtu, po. Ka ashtu baltë. Është situatë. A, ja ku janë, po gjeli. Po gjeli. Që të gjeli këtu këtë Edhe ja ku janë, janë aty. Që në pula. Që do një këtu jërë? Pula që nga të delet e mia. Si që kanë shtri dele. A është qingji që lindi para ca kohësh këtu? Pa. Qingji? A i vogli atje? A i vogli atje. Kurse, më fal, bravo. Kurse është i qingj tjetër këtu që është dash, ai ka lind ditën e parë, kur kemi ardhur këtu. Jo ti dhe pa, ja, nga jashtë e parë. Ishte i Po, javën lindur. e parë më duket. Po. Ishte i lindur, ai atje mrapa me brina. Jo, Se vetëm ajo dash. A lindi kur ishim ne këtu? Se marrë. Mi hedh atë çikë. I hullim? Jemi që jemi. I hullim. Vazhdoni, unë i Vazhdojmë. hulloj. Këtej pastaj është pjesa më interesante, sigurisht. S'ka gjë, maje. Gjej pak çfarë kemi Dhe këtu. sa të shkoj mos kuq. Kemi lopët e mia. Dhe të Romirit. Janë të fermës, të fermës, jo të tua dhe të Romirit. O, shiko kush të priti? Shive te Oli. Ky është Oli. Dhe vanilja. Ka shumë mundësi që t'ju ketë maru uji. Shive? Po, është e vërtetë, ju paska maru Po, uji. më duket edhe mos i ka marrë. Mos, Ja se po i mbush visi mos, për... mos për to, Marko, hapi çik çezmën aty dhe ma afro zorrën. Ora. Ma i sekond, Zana. Hë mondi. I se hapun. S'ka problem, po. Marko. Prit Ja se erdha, ja vetëm një. Mush, mush e vëta. Pastroj, a? Më duket se ke kap E, po mbaj zorrën e gabume. Ajo nuk është ajo, Marko. S'është kjo? Jo. Na këtë zorrën tjetër. Prap këtu erdha ke, bëja. Ha? Na vezën e parë. Vezën e parë? Ne vëlla. Po prit ta marrim Ja. pastaj, ha? Ku janë? Qa ka tek qafa gomari? Ashtu, a për Që ka dalë te qafa? Hungry. Që ka dalë te qafa? O? Prit, te ol... Jo. I kanë dhe... O, mos ja bëj të Hapur e tyra. kja. Pastroja. Dhe hidhe ujin këte, jo. Jo, mos e trik, s'ka problem, aty aty Ne lënë. hiqe ujin, hiqe atë pislikun. Ah, me ai pislikun, okej, Ha, okej. derdhe ujin tani. Kujdes fytyrën e të olit. Me atë çika të timen, ç'është kjo? Bravo. Se do që është e thjesht, na, jepi. Po ha më se e bo çuni, nuk ka nevojë me i thonë për çdo gjë. Bravo. Jena marrë me kafshën. Bravo, kape tashti. Je marrë? Laje tashti. Je marrë me kafshën më përpara? Po. Vërtet? Sepse i kam pas shumë qejf. Po, vdis kam për ujë. Jo se di kemi në shtëpi, por që kur shkojmë në për... Pa. Agroturizme. Do të thënë, do të thënë, Marko Zjarrfiks nuk ka lënë gjë pa provu, Sara i thot kape govatën, triqe govatën. Qytetare. Ja dim ujtit. Vetëm mos e lejmë edhe shumë shumë Marko, se është shqipe, është bërë një djersë. Ashtu jemi të gjithë. I kemi ato rrobat e banjës vinit, t'ja japim? Po, kam dhe unë rroba banje. Ah, okej. Dhe, kaq. Ja, po kushi. Dhe i mbushim tjetrës. Jepi edhe këtu i presion, Marko, je që... Po, po. Kishin delet ujë? Ja, tashi të jovi. Qa ke? Qa ka? Po bën show-n e vet. Do hedhim kujt tjetër ujë? Si? Do hedhim vend tjetër ujë? Po, po. Po. Hidhi, hidhi dhe pak. Sa mirë. Okej, leje, leje. Kemi... Bravo. Kemi edhe ato aty, kovat, kujdes. Ne, lopët ne kanë thyer të kovat. Ne pas ashtu. Ah. Me vrimë. Mm. E kuptova. Është ato të dyja, ndërkohë që drejt Si se? si kjo është. Ato që janë të Po pulat e kishin nxehtë apo se be? Be, ti sa e kush më pulat? Nuk janë, nuk Ja janë se aty. shkon, shkon i shef Marko pulat. Me lërë ti mushur ato, Marko. I ke pulat edhe je që je shifo s'kam bo një ves. se Nga Po. mbasditja fillojnë dhe bëjnë. Fillojnë, po, të nxehen. A vetëm këto këtu jashtë kanë? Që i ke ato si, si sirtar? Vezës që kuj këtu. Ja, që të hapet një shik. Kontrolloj ato si sirtar. Jo, i ka marrë moza çfarë? A, një. Nga këtu. Shikoj atë tjetrën? Nuk na pasalon. Vetëm një. Ti ka marrë moza që në drejt. Kush Po një një bere qavës. Tu bën dy vezë. Po shkoj ta çoj. Ma jep edhe domaten t'ja çoj mozës. Këtë ujtin ku ta derdhim apo s'ka problem. Ani? Po mirë është me janë ndru. Ku t'ja derdh? Këtu, këtu, s'ka problem. Këtu derdh. Ma... Ma një sekund. O... Sar. Ma i qik, se mos, se mos më dalin 10 sa, si, sa t'ja vej deleve. Se jam në fustan. Apo të më. Në një lloj është. Cila është puna që do të provosh, Marko, këtu? E ngren do të, ma le, ma le ta ngrej unë se mirë është mos ma hap derën. S'keni gjë që të thënë në televizor. Ha, si ku ta bëja unë këtë. Dora. Jo? I marrim kështu me, me lezet gjitha. Atë çoja mëzit, se këto të pulave po i çoj unë, vetëm ki menin se të, të ha mëngën, të kafshon. Okej. E ka vërtet, nuk po tallë. Mbështetja ke gardi që mos i bjerë me shkel. Okej. Bëre afër gardit. Kaq, mos i. Po, Ja nise belit e bujak. këtë orë po ja fut I vetë. rrim larg këtu se do na hajti.